osh me ndërkombëtarët dhe amerikanët, osh me Sali Berishën dhe Ilir Metën. Ndërkombëtarët nuk mbështesin rikthimin e Sali Berishës në pushtet. Tani ne duhet jemi korrekt, t'i themi gjërat siç janë. Në momentet kur është dyzuar për reformën zgjedhore Lulzim Basha, ka dalë tek kolegët tuaj Sali Berisha dhe ka thënë: "Unë jam për sistemin aktual. Nuk lejojmë ndryshim të sistemit." Nëse Lulzim Basha do të ruaj votën e shqiptarëve, apo kolegja e tij Mesila, siç deklaron ashtu, duhet dalin me një paketë kushtetuese për një reformë thelpsore për të garantuar votën e shqiptarëve. Nuk garantohet vota e shqiptarëve as me 3 komisioner mësues, as me identifikimin biometrik të kartave identiteti. Sepse vota elektronike, mor zotrit, për çfarë duke fol tani? Po e dogjet më e dogjet se ju nxorin Sali Berisha, ju nxorin për jashtë. Po e bën që provokoni zgjedhje të reja. Tani çfarë ditën po si mund pretendosh që duhet të prekësh kushtet tuaja këto kushte? Ti ke gjysmën e vëmendjes se ke jashtë, çfarë duke thënë? Deklarove që të rriqesh në dialogun e tyre. Ai hyrën nga presioni. Sigurisht po. Hyrën nga presioni amerikan. Për sistem majoritar, nga cili presion shkova në tryezë? Nuk mund të futesh dot në kurrë. Mesila, nga cili presion shkuat? Nga i Berishës apo nga i amerikanëve në tryezë? Çaj duke thënë, çaj duke thënë. Jo, më çaj duke thënë, deklaruar para 2 javësh, të rriqemi nga tryeza, that. Dolët e teatrit duke qarë, uzinit për dezhurnin. E kishte të premten Monika, të shtunën dezhurnin, dhe u zutë të rriqemi nga tryeza. Nuk po të kuptoj shumë mirë, po sigurisht ma që nuk do e bëjshë të ti... Që të më kuptoj shumë mirë, Kreshnik, më kuptoj shumë mirë. Po gjyni pa kushtë, Kreshnik, një Kreshnik, nuk po garantoni votën e qytetarë. Tani, Kreshnik, të lutem, nuk ishte si të shkoje të nesër me dhe tu leshe për reformën zgjedhore, kur ti e din shumë mirë se çfarë pa qytetarët e Tiranës një ditë përpara. Po në asnjë moment, sistem nuk po ndryshoni as mënyrën e votimit, as kontrollin e numërimit, as mekanizmin, as ndarjen administrative. Socialistët kanë 100 avantazhe. Socialistët marrin 70% deputetëve nga shkumbini e poshtë. Nga shkumbini e poshtë më marrin 80 deputetë. Po më thuaj, më thuaj, më thuaj. Dy, më thuaj, 2 minutë. 1 minutë, ju lutem. Unë dua të kthehemi ke Thelbi. Unë dua që të dy të kthehemi ke Thelbi. Dhe Thelbi është. Thelbi është. Çfarë do të bëjmë një opozitë? Një sekondë. Do të bëjmë monologun, atëherë kjo nuk ka lidhje. Ne po flasim për një proces. Procesi çfarë? Ne të dëgjuam ty, nuk të ndryhim, nuk të ndërhyjmë me sistemin. Tani më thuaj, kush është propozimi i sistemit? Ju nuk po propozoni ndryshimin e sistemit elektoral.